që ka rikthyer të plot kompleksin skulptoror të ABC-s në muzeun Arsimit të Korçës, duke i vendosur ato në pjesën ballore të muzeut. Po të kujtojmë, ka qenë një ngjarje e cila në fakt ka ngjallur debat, por dhe reagime. Në Korçë ka qenë gjatë këtyre vetëm dje ka qenë kryeministri Edi Rama, sa ka ndikuar. Megjithatë, për vendimin kam Gladiola Hoxhën. Gladiola. Aida, të përshëndes. Në fakt, ashtu si kur se dihet, Muzeu Kombëtar i Arsimit Shqip, ose ndryshe mësëntoria e parë Shqipe, për një periudhë disa mujore, ju nënshtrua rikonstruksioni total të godinës, kjo pas dëmtimeve që ndërtesa psoi si pasoje lëkundjeve sezmike të qershorit të vitit 2019, që goditi jugglindjen e vendit, por edhe pas amortizimit që kjo godinë kishte të pësuar ndër vite. Ndërkohë që disa javë përpara, pra kur edhe kjo godinë u inaugurua, qytetarët korçar shpërthyen në pak kënaqësi edhe në diskutime për shkak të ndryshimeve që pan pikërisht tek Muzeu Kombëtar i Arsimit Shqip. Ndryshimi i parë, i cili nuk u përqafua dhe nuk u pranua nga qytetarët korçar, ka qenë pikërisht zhvendosja e instalacionit të ABC-s. Dikur ky instalacion qëndronte në fakt në qendër të oborit të mosintores së parë shqipe, ndërsa pas rikonstruksionit të godinës është zhvendosur në pjesën anësore të oborit të Muzeut Kombëtar të Arsimit Shqip, dhe i gjithë ky ndryshim nga qytetarët korçar u cilësua si humbje e vlerave kulturore, por gjithashtu edhe humbje e pamjes historike që ata ishin mësuar të shikonin gjithmonë Muzeun Kombëtar të Arsimit Shqip në qytetin e Korçës. Jo vetëm zhvendosja ide, por gjithashtu ishte prishur në fakt edhe kompleksi që ishte mësuar të paktën në syri i korçarëve për të parë obeliskun e ABC-s, i cili dikur qëndronte i vendosur mbi fletën e bardhë për të çuar kështu edhe më mirë mesazhin që ky obelisk përcillte. Megjithatë, qytetarët korçar në vazhdimsi kanë kërkuar zhvendosjen e instalacionit të ABC-s atje ku ai ka qenë, pikërisht në qendër të oborit të ABC-s, por edhe me kompleksin e saj, pra që shkronjat e ABC-s të qëndrojnë mbi fletën e bardhë. Duket në fakt se këto kërkesa edhe vendosmëria e qytetarëve korçar për të risjellë sërish pamjen e muzeut të ABC-s të paktën në pamjen e jashtme të saj, ashtu sikur se ka qenë, është pranuar edhe nga Ministria e Kulturës, dhe tani më duket se këtu ka filluar puna sërish, pra për zhvendosjen edhe për risjelljen e instalacionit të ABC-s në qendër të oborit të mosintores së parë Shqipe. Në fakt, jo vetëm kaq. Ka patur punime aty, ka qenë, për ta sqaruar, ka qenë një vendim përfundimtar, apo si pasojë punimeve kanë ardhur këto ndryshime? A ide në fakt të paktën si pas informacioneve tona, mësohet se këto ndryshime prasërish për zhvendosjen e instalacionit nga pjesa anësore ku a i është i vendosur tashmë pas ndryshimeve edhe pas rekonstruksionit që godina psoi, sërish do të risilet edhe do të rivendoset pikërisht në vendin ku ka qenë më herët, pra në qendër të oborit të mësintore së parë Shqipe, dhe gjithashtu do të jetë i vendosur mbi fletën e bardhë, ashtu si kushte ka qenë më herët. Tani më punimet kanë filluar dhe në fakt pas përfundimit të tyre pritet që në mësintoren e parë Shqipe të kemi sërish të njëjtën pamje, të paktën në pjesa e jashtme, ashtu sikur se ka qenë edhe dikur, pra rivendosja e instalacionit të ABC-s në pjesën qendrore të oborit të Muzeut të Arsimit Shqip. Jo vetëm kaq, Aida, por debate edhe pak kënaqësi për qytetarët korçar kanë sjellë në fakt edhe dhomat brenda muzeut. Pasurimi i tyre me objekte të reja, të paktën sipas qytetarëve korçar, ka zbehur vlerat historike edhe kulturore që ky muze ka përcjell ndër vite. Më konkretisht, këtu qytetarët i janë referuar heqjes së tre bankave, të cilat qëndronin në një nga dhomat e këtij muzeu, dhe zvendësimin e tyre me një tjetër bank në të njëjtën formë, por në dimensione më të mëdha. Këto ndryshime në fakt nga qytetarët korçar nuk janë pranuar, dhe për fatmir sot vjen lajmi se janë risjell sërish brenda muzeut bankat, të cilat ishin hequr në kuadër të rikonstruksionit që godina psoi vetëm përpara disa muajsh. Në fakt ende nuk dihet se ku do të vendosen këto dhoma edhe se kush do të jetë në fakt ambienti që ato do të qëndrojnë në mënyrë përfundimtare, por që për fat të mirë, ajo çfarë është konfirmuar është se këto banka do e kenë më në fund një vend brenda ambienteve të Muzeut të Arsimit Shqip në
Jemi në Korçë me Gladiola Hoxhën, e cila në fakt po flet për rikthimin e instalacionit ABC në mësitoren e Korçës. Gladiola, uroj që të jenë qetësuar zemrat e korçarëve. Ne e kemi trajtuar në fakt edhe më herët, tashmë besoj gjithçka është ashtu siç duhet. Ajde, në fakt ky është një lajm i mirë për të gjithë ata qytetarë korçarë, të cilët kanë shprehur pak kënaqësinë e tyre sa i përket ndryshimeve që ata kanë parë, jo vetëm në pjesën e jashtme të muzeut, por gjithashtu edhe në ambientet brenda tij, sikurse është në fakt edhe risjellja e tre bankave, të cilat më herët kanë qenë pjesë e këtij muzeu. Megjithatë, këtu të paktën duhet përmendur fakti kjo sipas studiuesve të historisë edhe sipas ekspertëve të fushës se edhe ato tre banka, të cilat ishin hequr, nuk janë në fakt objekte originale të cilat datojnë prej hapjes të mosintores të parë Shqipe, por janë banka të vitit 1987, pra nuk janë bankat originale të këtij muzeu. Në fakt, brenda këtij muzeu nuk ka asnjë objekt original që nga hapja e tij, por që gjatë periudhës kur është rikonstruktuar nga ekspertët është bërë mundur pasurimi i këtij muzeu me artefakte, me relike të personazheve të cilët janë të lidhur ngushtësisht me mësintoren e parë Shqipe. Megjithatë, lajmi i mirë edhe i rëndësishëm të paktën për qytetarët korçar është pikërisht rivendosja e instalacionit të ABC-s, atje ku ai ka qenë më herët në pjesën qendrore të oborit të mësintores së parë Shqipe, dhe gjithashtu edhe risjellja e tre bankave të cilat tashmë do të kenë sërish një vend brenda ambienteve të Muzeut Kombëtar të Arsimit Shqip. Faleminderit Gladiola për gjithë sa solle në vëmendje. Unë të përshëndes. Ndërkohë kemi dhënë pra një lajm të mirë dhe vendimin e Ministrisë së Kulturës, ndërsa këto janë pamjet nga ku dje kryeministri tha se është bërë më bukur se çka ka qenë në Korçë në fakt dhe aty ka hedhur dhe deklarata të forta përsa i përket palës kundërshtare. Gjithsesi, sot jemi me lajmin e Gladiolës përsa i përket vendimarrjes.